Ekspertë e ekonomisë analizojnë nivelin e jetesës në Shqipëri. Në komentet e tyre për televizionin Channel One, njohësit e politikave ekonomike deklarojnë se shqiptarët kanë më pak para në xhepat e tyre se 2 vite më parë. Sot, një shqiptar që ka 10.000 lekë në xhep, nuk ble dot më shumë mallra se sa 2 vjet më parë. Përkundrazi ble më pak. Pse? Ka dy elemente në këtë gjë. Elementi i parë është rritja e çmimit të energjisë. Elementi tjetër që është më i rëndësishëm, më i drejtë për drejtë, më i ndjeshëm, është rritja e çmimit të naftës. Të karburantit, pra. Domthonë, rritja e çmimit të karburantit ose mbajtja lart e çmimit të karburantit në Shqipëri është një rritje artificiale e cila shkon komplet në mënyrë të kundërt në raport me ecurinë e bursës ndërkombëtare. Për këtë arsye, niveli i jetesës i çdo qytetar shqiptar sot është më i ulët se sa 2 vjet më parë. Por ish ministrin e financave dhe të ekonomisë Erben Malaj, politikat e ndjekura nga qeveria rrezikojnë përkeqësimin e treguesve ekonomik në Shqipëri. Pa rritur investimet e huaja direkte dhe pa përmirësuar raportin e deficitit tregtar, ekonomia shqiptare e ka dëshirë që të ushqejë një rritje më të madhe, pa të cilën nuk arrijnë objektivat sociale, ulja e varfërisë dhe ulja e papunësisë. Dy vitet e fundit ka një rritje të rritjes ekonomike, që është një faktor i nevojshëm po jo i mjaftueshëm, ndërsa duhet akoma një rritje më e madhe dhe duhet të eliminojmë çdo risk që nga rënja e rritjes ekonomike të rrisim borxhin publik, pasi ajo pasaj do kërkoj politika shtrënguese më të mëdha se deri sot, gjë që krijon një cikël pasaj në ekonomi. Përfaqësuesi i opozitës, ekspert në fushën e politikave ekonomike Edmond Spaho, kritikon administratën Rama për paaftësi dhe favorizim të korrupsionit. Kanë rënë të ardhurat, për shembull të dhënat e 6 mujorit janë rreth 150 milion dollar më pak se njëta periudh e vitit kaluar. Rënja e ardhurave sigurisht shoqërohet me rënjen e investimeve, nuk arrin të bësh programin e investimeve të parashikuara. Nuk janë gjendje të rrisësh pagat, pensionet, edhe të kryesh shërbimet të tjera të cilat janë të nevojshme. Gjitha këto kanë efektin e tyre në rritjen ekonomike. Por edhoj edhe ne si qytetar përfitojmë më pak dhe jemi më të kujdesshëm në ato që shpenzojmë. Bie konsumi, rrjedhimisht ekonomia futet në një cikël rënje. Situata është e vështirë, nuk diskutohet që është e vështirë. Të tërë shohin, të tërë dhe që nga pushimet. S'po i bëjnë më 2 javë, po i bëjnë 1 javë. Që nga gjërat që blejnë, po të pyesë shitësit, të tërë janë duke blerë gjëra më pak se sa që kanë konsumuar. Pse ky ndryshim? Po kriza po ndihet si në gjithë vendin si duket, jo vetëm në Shqipëri, po edhe në vendet e tjera. Si e shihni gjendjen financiare të shqiptarëve për momentin? Shumë më keq, dhe në përgjithësi shumë më keq. Ne nuk e dim se jetojmë në Itali, tani kemi ardhur. Po kudo ankohen? Ata që janë punë, varet nga rroga, nëse ti do të jesh gjithmonë me të njëjtën rrogë. Si para 5 vjetësh, ti jesh me 200.000 lekë rrogë, për shkak të vjetë flasim. Me 200.000 lekë rrogë para 5 vjetësh, 200.000 sot, çmimet ngrihet, atëherë xhepi rëndohet. Si të duket sot xhepi i shqiptarëve? I çpuar. I çpuar. Bën krahasimin kur shkon sot në dyqan me 10.000 lekë në xhep, çfarë blen dhe çfarë blije më parë me 10.000 lekë? Mbase dy fishin blijen përpara. Në një raport të Instat, publikuar pak ditë më parë, flitej për rënje të interesit të huajve për të investuar në Shqipëri. Investimet e huaja direkte janë shumë të rëndësishme. Kështu që duhet jenë prioritari gjitha politikave qeveritare, jo thjesht me politika të veçanta, me incentiva, por si një ambient i përgjithshëm, ajo që theksohet në raportet e BE-s. Jo, ka akoma shumë sfida e lidhur me pronësinë, me shtetin ligjor, me pavarësinë e gjyqësorit, me administratën publike, pra problemet dihen. Taksat janë rritur dhe në rajon ne jemi me ngarkesën më të lartë fiskale. Nuk jemi kompetitiv, nuk krahasohemi as me Maqedoninë, as me Kosovën, as me Malezi, jo, as me Shqipërinë, pasi të gjithë këto vende tatimin mbi fitimin për cilin janë të interesuar direkt investitorët e huaj, e kanë më të ulët se ne. Duke i bërë taksat në Shqipëri më të larta se sa në Maqedoni, apo se sa në Malezi, apo se sa në Kosovë, që këtu kemi të bëjmë me një problem ku mungon logjika dhe racionaliteti. Dhe bota e zhvilluar, Europa, Amerika, janë zhvilluar për shkak se kanë përqafuar logjikën e racionalitetin në vendimarrjen e tyre ekonomike. Por Shqipëria nuk është e imunizuar nga krizat ekonomike në Europë, ndërkohë që institucionet statistikore në kontinentin e vjetër paralajmërojnë se vendet të tjera të eurozonës rrezikojnë sigurinë ekonomike.